Kosovë, janë pasagerët ke shqiptarë, po bien pikë kufitore. Fjatë përgjithë meritoni që shumë e zgjuar. Në tonë përgjithë. A i kje? Ha, ki që je shumë e zgjuar në këto testet e... Po në të bërë një që tash me bicikëm. Se ka ngu pyjtën, dyërja për sërita. Përgjithë bjerë, ka dhëna. Ku vërrosën të mbjetuaret? Po asë një nuk mbjeton. Po gjallë janë mbjeturit, nuk vërrosën, o, i nisa gëmë. Qpu ka mu me të? Pse orë dzunjoni për biciklës? Pse orë dzunjoni për biciklës me e rotë? Se se kishe menja. Se ka koqit me të parë. Qërë dhëtë të koqit? Ka frenuar me të parë. Në skesh, mjaftën mo, s'ka me qëtime kje. Se këmë këto bërqeshës. Këto bërqeshës. Këto bërqeshës, aman. Aman ka, për zotë, këto bërqeshës. Ma të rego. Këto bërqeshës. Këtë do bësh të qesh, është këtë përgjigje. Nuk kom përgjigje, Elnisa. Është pyetje, jeton me mua në këtë shtëpi. Me 23 vetë të tjerë. Jo të 3, me 22 vetë të tjerë. Jo, prandit ti, dhe 22, pa mua. Këtë do bësh të qesh? Ka pra përgjigju? Asë këmë. Si mollët, asë një. O, zëmë. O, bardi, apo e mbyllat dhe? Të që mrafsh në e paska. Mrafsh në e paska. Shtën që këmande? Më të rëkonë në një gjë. Qa dhe në të rëkonë? Më të rëkonë në një gjë. Qa të kishë të rëkonë, hëllë? Qa dhe në të rëkonë? Qa dhe në ditë? Ose është i pa folë sot. Se dhe mi të rëkonë shabash, shabash. Qa dhe në ditë? Ha? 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 Këto flokët fle? Ha? Seriozisht? Edhe me muskër, edhe me flokët. O, Zotë. Moskër t'i shetë t'i veti, kur t'i shetë? Kur? Ja këto gozat e shpisë. Pa jo, beqë. Aman, t'luta. Asë një anë. O, Zotë. Asë një anë. Të gjitha. Asë një anë. Aman. Po pëse me ndonë të eshte? Me ndemi ga buar. U sënë, sënë, vetëm mos t'i kam venëre në njërë. E kemi diskutu se si mduke shkore me ndoj. E kemi diskutu. E kemi diskutu se si mduke shkore me ndoj. Për të? Për muskuj të do. Komplet. Vetëm... Komplet shmaga. Pse jo? Komplet shmaga? Komplet. Komplet. Ke shmaga? Qërë është në vjallë sërë? Shpoga i vjenë sparkata. Komplet sparkata. Komplet sparkata. O, zëmë. Fleqëm të njësë në bëmë gardion. Ku bërë për bërë godë dhe ku? Ku e njësë? Ndë i këndo flenë kravatës. Po, njënë, po që farë për e së në. Kam sërë zyshtë. Po, shërë. Po, nuk po të allëm. Ha? Po, e bërë që të është. Zoti, po këta janë gjithë të qeshë kur në shomi në neve. Këta janë të gjithë shumë të qeshë, e ke vëllëra? O, më që në i derën. Leni, më të që i tani, po të kanë zemjën, se fillon ndeshje. Në në i derën, e rjolla. Që i dëgjoj e rjolla.
Ata shim të rëgë, më të rëgë në një gjë. Qa do në të rëgë? Në një gjë nga ty, për shumë. Po qa do në rëgë? Je, në një gjë këshu, serioze. Po serioze fare. Qa do në diska serioze? Mu prezentohë me mua. E kam seriozisht. Bëj një prezentim. Okej. Gjose, po fillova të qeshun... Po, dhe meri të mjekizi, moderatorin e emisionit kuzhinës... Jo, mos fillo, pra. Mos fillo, po një ta është flasë. Po ti bjerë përseritje, më lojë. Po shpi bërë përseritje. Mos më lojë. Studiuar komunikimin masiv. Që të sot komunikim masiv? Artet mediale. Komunikim masiv përfshin gazetarin e shkruar, gazetarin. Filmin, regjin, e të jera. Oke. Skenarin. Qishe? E kështë të mëra. Oke. Nizë të tre antarën, shkëve? Ta është, ka shumë. Këtu, të kështë pje. Oke. Budav, je budav. Je budav.